Benim de ya da şu Nanae. Nanae. Baymıntı, Si ne do lei diyor? hapa derën tha me vajrosi që kanë bjën ti. Cigaret bam bam bam, nuk i bi çak mokut, vetëm njëri ka rënë çak mokut, vetëm bam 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 i ndra. E, le diyor, isha në nërë kisha i shok. Dhe do me thë rritë nga mëngjesin darkë dhe mbante kodet e garave me qënë. 5, 4, 2, 7, 0. Pa. Fiton kjo. Pa. Do me thënë, në letra shumë të vogla, më më mbante një kuptoj. blog, ishte gjigant, asnjëherë nuk kapte. Po mirë, për statistikë pas ka qeni mirë. Nërsa ishte mërë një shokin me 500 lek që në fundit e bajmën si tani për zotin. Tha ma hajde lozim, tha 500 lek, në fundit loan kë. Edhe unë i zgara më doj që ta një ta marrë lotë, në letra një ta edhe në kosh. Po, ja. Edhe duke, po e vazhdo në lotë. O, vojvoda. Edhe nuk e di këtë qëllosu njëshin a gjashtu, në njësi fundit a njësi uap ka fazi si duke. Kur fiton a njët vajtë të dytë e koshin e 500 lek për 2500 lek vajtë të koshin 2500 lek luajtë në prapo brënda në koshin një fut për nga kapat lek për zonë e bëri kështë vojvoda e futi vojvodën tani ka